të programeve të mbrojtje sociale. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale tashmë prej 2 vitesh mbështet linjën kombëtare të këshillimit me numër 116-117, ku gratë e dhunuara apo në risk për dhunë marrin ndihmën e duhur për të adresuar dhunën, mbështetjen psikosociale që jepet nga një staf i dedikuar, asistencën ligjore dhe informacion për shërbimet, për programet e mbrojtjes sociale dhe reintegrim për një jetesë të pavarur. Më shumë se 5500 gra janë këshilluar nga kjo linje dedikuar. Po mbështesim dhe zgjerojmë zinxhirin e shërbimeve sociale në të gjithë vendin. Janë ngritur 20 qendra me shërbimet e emergjencës për gratë viktimat dhunës. Me instrumentin e fondit social, po mbështesim pushtetin vendor për të ngritur kapacitetet në këtë drejtim. 1200 gra dhe fëmijë viktimat dhunës kanë marrë shërbime nga qendrat e mbështetura nëpërmjet fondit social. Sikundër, financojmë qendrën kombëtare për strehimin, sigurimin e shërbimeve dhe rehabilitimin e grave viktimat dhunës, qendrën kombëtare të viktimave të dhunës seksuale Lilium, të cilën do të shtrim në një zinxhir të ofrimit të shërbimeve në territor, duke filluar nga Shkodra dhe Fieri, ku puna tashmë ka nisur. Po intensifikojmë përpjekjet për fuqizimin dhe reintegrimin e grave viktimat dhunës shoqëri përmes punësimit dhe për së pari ndihmës së më njëhershme ekonomike, që është pikërisht pagesa e ndihmës ekonomike për çdo grua viktimë të dhunës dhe nga ku mbështesim më shumë se 670 gra në vit. Me buxhetin 2022 rrisim mbështetjen për gratë viktimat dhunës duke trefishuar masën e mbështetjes për gratë, duke rritur kështu mburojen sociale. Përveç grave viktimat dhunës dhe trafikimit, trefishimin e masës ndihmës ekonomike do të përfitojnë edhe fëmijët me status jetimi. Do dyfishojmë prej viti tjetër ndihmën ekonomike për 15.000 familjet në skem të ndihmës që kanë mbi 3 fëmijë deri 18 vjeç. Për sa i përket shërbimeve sociale në territor, në mbështetje të planeve sociale të bashkive, por edhe në mbështetje të strategjisë tonë për reintegrimin social dhe përfshirje sociale, do të jenë të dedikuara rreth 320 milion lek për qendra të reja sociale, për shërbime të reja sociale në territor dhe për ndërmarrje sociale, si dy instrumenta pra efektiv që aktivizojnë në territor shërbime për grupet e pafavorizuara. Këto programe të mbrojtjes sociale do të përkthehen në më shumë shërbime të prekshme për qytetarët, për ata cilët janë më në nevojë për të garantuar që aksesi të mos mungojë në çdo cep të vendit. Nderuar kolegë, në fund fjalës time, në këtë ditë simbolike të nisjes fushatës ndërkombëtare kundër dhunës me bazë gjinore, do doja t'ju ftoja të gjithëve të forcojmë dhe zgjerojmë zinxhirin e solidaritetit, ta përcjellim atë në komunitetet tona, duke bashkuar zërat për të mbritur te çdo grua, për t'i thënë se nuk është e vetme në këtë betejë, se të jetosh një jetë pa dhunë është e mundur vetëm nëse e denoncon atë, nëse nuk e fal dhunuesin, nëse zgjedh të jesh e lirë. Le të bashkohemi të gjithë, gra e burra në këtë kuvend, në këtë fushat të 16 ditëve kundër dhunës me bazë gjinore, të jemi bashkë me gratë e aleancës së grave në parlament, në çdo bashki e në çdo komunitet, për të bërë të mundur që jo vetëm këto ditë, por në çdo ditë të vitit, të luftojnë me këto fenomene që cënojnë gratë dhe vajzat tona, që dëmtojnë në thelb zhvillimin social dhe ekonominë e vendit. Dhe padyshim dëmtojmë që gratë dhe vajzat të shpalosin potencialin që ato kanë. Shumë faleminderit. Faleminderit zonja ministre për mesazhin adresuar në këtë ditë.